Kur kanë mbetur edhe 20 ditë që Ilir Meta të largohet nga presidenca për shkak të përfundimit të mandatit, kryetaria e LSI-së Monika Kryemadhi zbulon disa detaje nga aksioni politik i LSI-së dhe i gjithë opozitës pas datës 25 korrik. Zonja Kryemadhi pranoi se gjatë kohës që LSI-u udhëhoq prej saj, në krah të Partisë Demokratike si opozitë, janë bërë gabime të shumta. Megjithatë, nën rreshta, zonja Kryemadhi lasë kuptohet se Zoti Meta do t'jeta i që do të rikuperoj aksionin politik të opozitës. Historia e LSI-s do të vazhdoj, pavarësisht që njëm gjithmon edhe më shumë, mund të them, fajtore, për shkak të djegjes mandateve, për shkak të bojkotit të zgjedhjeve lokale, sepse sa më shumë hetojmë dosjen e inkineratorve, aq më shumë kuptojmë që janë dhe shumë para të paguara tek Partia Demokratike e Lulzim Bashës. Kanë qenë sponsorizusët kryesor të gjithë aksionit opozitar për ta dështuar të gjithë aksionin në funksion të qytetarëve shqiptar. Dhe mendoj që vizionin që kishte Ilir Meta për këto veprime, jo vetëm të gabuara, por vdekje prurëse të opozitës, më bëjnë mua përgjegjëse për të vazhduar, po themi, aq mundësi sa kam, këtë skem të inkineratorëve që sot nga skema e inkineratorëve ne kemi dalë tek skema e pastrimit të parave